Një ditë më parë, ambasadori e Shteteve të Bashkuara në Tiranë i ka vënë emër reagimit të saj të përsëritur për kandidat të pastër në zgjedhjet e 25 prillit. Lidhur me këtë çështje, zoti Rama, keni mekanizma për të ndaluar kandidimin e zotit Doshi apo të tjerëve që diplomati amerikan i referohet? Dhe së dyti, aktualisht partia që ju drejtoni është në koalicion me Partinë Socialdemokrate të zotit Doshi. A do të ketë një bashkëpunim mes Partisë Socialiste dhe Partisë Socialdemokrate për zgjedhjet? Faleminderit. Një gjë duhet ju them, sa herë do më pyesni për ambasadorin amerikan, nuk do jap asnjë përgjigje sepse keni spekuluar dhe keni abuzuar në mënyrën më jo personalisht, jo ti personalisht, po. Flas, mediat kanë spekuluar dhe kanë abuzuar në mënyrën më skandaloze duke krijuar një ngjarje që s'ekziston. Sepse faktikisht përgjigja ime lidhur me pyetjen që më bë ishte shumë e thjeshtë dhe shumë e qartë, që nuk ka nevojë të më vini përpara ambasadorin amerikane për të më kujtuar mua detyrën që kam përpara ligjit dhe përpara njerëzve, se këtë e di vetë dhe s'ka nevojë që të më përdorni ambasadorin. Si nuk e thash atëherë, po e them tani, si karem që ju të bëni telenovela. Kështu që nuk jap më asnjë përgjigje sa herë do të pyesni për ambasadorin amerikan, sepse është e pakuptimt që krijoni telenovela të kota në publik dhe dizinformoni publikun pa lidhje fare.